Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Nuk do ta besoni, ja çfarë fitoi Jozi mbrëmë. Mbrëmjen e djeshme ndodhi incidenti i famshëm ku Jozi goditi në fytyrë Gjestin. Pas këtij veprimi Jozi ka fituar afro 10,000 ndjekës në Instagram. E besoni apo jo, por pas këtij akti të pajustifikueshëm, Jozi arriti të bëjë për vete kaq shumë ndjekës dhe kaq shumë fansa në Instagram. Si e komentoni këtë reagim të publikut ndaj Jozit? U desh një shuplakë kundrejt Gjestit që Jozi të fitonte kaq shumë pëlqyeshmëri në publik?